Përshëndetje të ndërruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Kryeministri Albin Kurti në ditën e dytë në Zvicër ka takuar këshilltarin Guy Parmelin, shefi i Departamentit Federal të Çështjeve Ekonomike, Arsimit dhe Kërkimit. Kurti përmes një postimi në platformën X ka shkruar se që nga takimi i fundit në Davos ka përfunduar negociatat për marrëveshjen EFTA, një hap vendimtar drejt forcimit të marrëdhënieve tregtare Kosovë-Zvicër. Kryeministri ka thënë se më Zvicrën, si një nga investitorët më të mëdhenj, janë të përkushtuar të zgjerojnë këtë partneritet. Kreu Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës zhvilloi takim me ambasadorin amerikan Jeffrey Hovenier. Gjatë takimit u diskutuan zhvillimet politike dhe të sigurisë në Kosovë me fokus të veçantë në përpjekjet për antarësimin direkt në NATO. Haradinaj përmes një postimi në Facebook a thënë se plani aksional për antarësim në NATO betet objektiv strategjik si perspektiva e vetme për të siguruar paqe dhe siguria faqgjat për vendin dhe rajonin, ndërsa shprehu mirënjohje të thellë ndaj ambasadorit dhe shteteve të bashkuara për mbështetjen e vazhdueshme ndaj Kosovës. Bashkimi Evropian ka mirëpritur vendimin e Kuvendit të Kosovës për miratimin e programit kombëtar për integrim evropian 2024-2028. Bashkimi Evropian inkurajon të gjitha institucionet që të punojnë në zbatimin e tij gjë që do të ndihmojë në hapjen e rrugës së Kosovës drejt Bashkimit Evropian. Grupi për studime juridike dhe politike në një konferencë për media shpalosi të gjeturat e raportit të progresit për Kosovën si dhe analizën e rekomandimet të mbi fushat kryesore. Këtë kapitulli tjetër për gjysorin dhe të drejtat themelore, në këtë kapitull, Kosova vlerësohet të jetë mes një faze të hershme të përgatitjes dhe një farë përgatitje në anën tjetër dhe ka bërë një progres të limituar në këtë vitin e fundit. Raporti bën thirrje për përsëritje të shpejt të procesit të riemrimit të krye prokurorit të shtetit, një proces i cili duhet të udhëhiqet nga parimet e transparencës dhe meritokracisë. Po ashtu, raporti reflekton gjetje të GLPS-s se sistemi gjyqësor në rastet të saktuara nuk po i përmbahet parimet të paanshmërisë dhe zgjidhjes efektive të rasteve. Në anën tjetër, sa i përket lirisë së shprehjes dhe medjave, raporti shtresë se funksionimi i Komisionit të Pavarur të Medjave veç se ka filluar të përmirësohet, sidoqoftë ka shumë vërejtje për tentime për kontrollim të medjave nga qeveria, sidomos përmes ligjit për Komisionin e Pavarur të Medjave, i cili shihet që nuk është në linjë me rekomandimet e BE-s. Nga data 3 deri më 14 nëntor, Forca e Sigurisë së Kosovës do ta realizojë ushtrimin fushor ujku i Çelikt, ku do të marrin pjesë njësi të forcës. Sipas njoftimit të FSK-s, gjatë kësaj periudhe do ketë lëvizje të konvojeve në drejtim të aeroportit të Gjakovës dhe të poligonit ushtarak në Babaj të Bokës. Qeveria e Kosovës ka zhvilluar një mbledhje elektronike. Në këtë mbledhje është aprovuar ndarja e mjeteve buxhetore për mbulimin e mungesës së mjeteve në kategorinë shpenzimeve për paga dhe shtesa për kamenicë dhe viti për muajin tetor 2024. Në 62 vjetorin e lindjes së erojit Zahir Paeziti janë bërë homazhin nga zyrtarët e partive politike dhe qytetare. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj pas homazheve të shtatorja erojit Zahir Paeziti ka deklaruar se ai është njëri ndër bashkëluftëtarët më të zotë dhe se sakrifica për liri është përjetshme. Ditët e shënuara bashkëluftarëve tonë, tani dëshmor dhe heroj, bashkohen bashkëluftar edhe të gjitha ata që kanë mundësi pra në ndërim, është tradit tani në ditëlindjen e komandantit Zahir Paeziti, që është edhe themelus i Ushtrisë Shërbëtare të Kosovës, një ndër bashkëluftarët më të zotë, të nderojmë pra për ditëlindjen e tij këtu pranë shtatorës me porosin që sakrifica për liri është e përjetshme dhe nderimi ndaj atyre që kanë bërë sakrificë pastaj do të jetë i përjetshëm. Dhomat e specializuara njoftoi se mbrojtja e Pjetër Shalës do të dorëzoj dosjen e apelit deri më 25 nëntor. Më 30 nëntor, paneli gjykatës së apelit miratoi pjesërisht kërkesën e mbrojtjes së Shalës lidhur me zgjatjen e afatit dhe autorizoi që ta dorëzoj dosjen e vetë të apelit më së largu deri më 25 nëntor 2024, njofton gjykata speciale në Hagë. Federata e Sindikatëve Shëndetësisë së Kosovës ka vendosur të organizojë një protestë më 14 nëntor para Ministrisë së Shëndetësisë. Me këtë protestë FSHK shpreh paknaqësinë e thellë për ndërprerjen e dialogut social me Ministrinë e Shëndetësisë, mos pajtimin me propozimin e qeverisë për rritje të vogël të koeficientit
prej 0.5% si dhe mos nënshkrimin e kontratës kolektive. Sektoriale theksohet në njoftim. Tutje thuhet se këto veprime pengojnë përmirësimin e kushteve të punës dhe zhvillimin e një sistemi shëndetësor më të qëndrueshëm dhe të drejtë për të gjithë profesionistët shëndetësor. Ekipi Kosovës është larguar përfundimisht nga Valencia pas 4 ditësh bllokimi në këtë qytet për shkak të përmbytjeve shkatërruese që goditën rajonin të martën. Deri tani largimi nga Valencia ka qenë i pamundur pasi qyteti ka qenë plotësisht i bllokuar dhe linjat e transportit urban dhe ndërurban kanë qenë jashtë funksionit. Aeroporti dhe linja toksore ishin të bllokuara, ndërsa raportohet se rreth 200 persona kanë humbur jetën dhe dhjetra të tjera janë ende të zhdukur. Ekipet të Kosovës i është dashur të gjej rrugë alternative për të kthyer, duke fluturuar përmes destinacioneve të ndryshme si Vjena, Stamboli, Tirana dhe Shkupi. Spanja po përballet më përmbytjet më të këqija në dekada pasi shiu i një viti ra në vetëm disa orë këtë javë në rajonet jugore dhe lindore të vendit, duke lënë pas vetës viktima dhe kaos. Para lajmërimet e motit po shiu vendosur në të gjithë brigjet lindore dhe jugperëndimore të Spanjës, më një para lajmërim të kushte lëshuar për qytetin Porto Huelva. Ekipet e urgjencës po përpiqen të rivendosin shërbimet bazë në Valencia, raporton gazeta spanjolle El País. Stuhia filloi të martën dhe deri më tani ka vrarë të paktën 158 njerëz, përfshirë 155 në rajonin më të goditur të Valencias, tha të njëjtën ministri spanjoll për politikë territoriale Angel Victor Torres, ndërsa dhjetra të tjerë ende mbetën të zhdukur. Zyrtarët nuk kanë për të ditur numrin e personave të zhdukur, por thanë se ka shumë pasi numri u rrit me rreth 60 vdekje të tjera të njëjtën. Stuja përmbyty qytetet dhe rrugëbërit që lumajnë të dalin nga brigjet e tyre dhe lanë mijëra pa energji dhe ujë të rrjedhshëm. Presidenti i qeverisë së Valencias, Carlos Mazón, ka njoftuar për 250 milion euro ndihmë për të prekurit. Qeveria spanjolle ka shpallur 3 ditë zi zyrtare duke filluar nga e njëjta. Departamenti spanjoll i sigurimeve dhe emergjencave ka lëshuar paralajmërim për motin për shumë rajone. Alarmet portokalli dhe të verdhë mbetën në fuqi në pjesë të izoluara të Valencias, ndërsa shiu po vazhdo në Castellon, një provincë në veri. Përmbytjet e kësaj jave janë përmbytjet më vdekjeprurëse që ka pësuar Spanja në dekada. Në vitin 1959, 144 njerëz u vranë nga një përmbytje në qytetin spanjoll të Ribadelgo, megjithatë kjo fatkeqësi u shkaktua nga dështimi i një dige dhe jo një ngjarje natyrore. Ishte kjo tura për këtë edicion të lajmeve, faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.